Çështja e OKB-s, e mënyrës se si funksionon ky këshill, apo dhe organizmat e tjerë ndërkombëtarë, po e marim për shembull edhe Komisionin Evropian, Parlamentin Evropian për çështje të tjera, po e marim çështjen e vizave. Ju e dini që sado që normalisht edhe aty ka procedura dhe dihet se si bëhen gjërat, megjithatë, çfarë do iniciative që do të shkonte nga ne, ne nuk do duhet të ndaleshim, sikur se ato neve të na jepnin një sinjal se një gjë e tillë nuk mund të bëhet ose ka dilema se si bëhet. Momentin që ne e dim se drejtësia është në anën tonë, ka fakte dhe dëshmi. Kalojmë edhe në procesin e dokumentimit. Mendoj që gjërat do të ndryshojnë, gjithmonë do të ketë armiq të kësaj, të këtij projekti. Duke u nisur nga Serbia, keni pa, Vučići, Dačići dhe gjithë tash jabu, tash edhe mediumet dhe portalet, që ka do të që bëhet alarmohen.